nuk i di, obligim ka marrë. Një gjë duhet tjetë qartë për gjithë ne, veriu i vendit, nuk qeveriset pa komunitetin serb, nuk duhet qeveriset, edhe nëse mund të qeverisim, nuk duhet të qeverisim pa pjesëmarrjen e komunitetit serb në institucionet. Pra duhet bëjmë gjithë shka, brenda kushtetutë dhe ligjeve, që sa më parë ti kemi të përfshirë përfaqësues të komunitetit serb në institucionet lokale në veri të vendit. Krekosja e disa njerëzve që kemi shtri pushtetin në atë pjesë vendit, sepse i kemi 4 kryetarë të komunave të ngujuar në zyrat e tyre, i shërben vetëm politikës lokale, vetëm medjave sociale, militantëve politikë, jo interesave të shtetit të Kosovës. Në ndërkohë, ka përfundu të hënën, ka përfundu mundësia e asaj peticionit për të shkarkuar kryetarët. Si e keni parë, do më dhënë, mund të kjo ka qenë njëri nga kriteret për deeskalimin e situatës përshka Kosova është vënën masa nga bashkimi evropian. Ka mundësi që të organizohen shpejt zgjedhjet, si ishin ju në pjesën e veriut? Nuk i di. Mbrëm, në emisionin Debat Plus, kishim një zëvendës ministër të pushtetit lokal, flas për Arbër Vokrin, i cili tha që nuk mund të kalojnë në të gjitha katër komunat veriore. Madje vendoste baste që kryetari Erdan Atiç nuk do të mund të shkarkojë, sepse në raundin e dytë do të mbledhen 50% e trupes elektorale plus një vot për të shkarkuar kryetarin. Me njëritë e mia modeste në fushën juridike, mendoj që nuk ka ligj më së pari për atë punë. Kjo punë nuk mund bëhet me udhëzime administrative. Ligji për zgjedhjet lokale parashek këtë mundësi, por duhet bëhet ligj në bazë të kushtetutës për peticionin në mënyrë që të shkohet përpara, po pavarësisht kështu është interpretim juridik i procesit. Sipas udhëzimit që është nxjerr, duhet 20% të qytetarëve me të drejtë vote duhet të nënshkruajnë për të iniciuar shkarkimin e kryetarit, mandej duhet votojnë 50% plus një vot për shkarkimin e kryetarit, dhe mandej të organizohen zgjedhjet e tjera. Një proces i panevojshëm, një proces juridik ligjor për të adresuar një problem që është politik. Unë që ditëm me këta... Kanë mundur t'javin dorëheqje kryetarët për të hapur rrugë me njerë drejt proces? Në proces e dialogut, kur këta kanë marrë qeverisin, i kanë pas dovar dogma, s'po quaj mas parime, se nuk ka kuptim të quen parime, po dogma, njerë nga të dogma ka qenë që nuk ka dialog me Serbin, ka dialog me Serbet lokal. E kjo nështë ka qenë momenti që qeveria Kosovës me ndimin e partnerve ndërkombëtare të ullet në një dialog intenziv me përfaqësues të serbëve lokal, me komunitetin serbë atje, të dakordohet për pjesëmarrjet e tyre në zgjedhje, të japin këta dorëheqje këta katër kryetarë të zgjedhur atje me 2-3% edhe të organizohen zgjedhjet e rregulla. Unë besoj që kjo është rruga e duhur. Një me të drejtë shteti i Kosovës i ka vendosur kryetarët atje, sepse nuk mundet komuna të funksionojë pa një kryetar formal që spaku është në zyrë aty, por të mos e mashtrojmë veten. Kur dalin ata në intervjisat saktume, edhe i ndëgjoj duke thënë që po ju shërbim gjithë qytetarëve, kemi ndërmarrë veprime për të përmirësuar zhvillimin ekonomik, kemi bërë investime, është e sharrakën, nuk ka kuptim këtë kohë tani. Kohën cilën po jetojmë? Cilën po jetojmë, të merremi me dogma të tilla të viteve të kalume, të regjimeve të kalume, nuk guxojmë të... Ato që po du me thënë është nuk duhet të bim në kurthën e ndërtuar nga Serbia. Veprimet tona duhet të jenë shumë të mençura, shumë strategjike, siç kanë qenë të kalumën. Vetëm duke bërë veprime strategjike me qëllimin përfundimtar. Dhe në ato veprime, duke koordinuar me aleatat ndërkombëtare, ne kemi mbri këtu ku jemi. Në veri tashmë dialogu që toga RKS. Plot njerëz nuk po kuptojnë në esencë procesin e dialogut. Procesi i dialogut për Kosovën është dialog i Kosovës me partnerët ndërkombëtarë. Nuk është me Serbin. Pra ne vazhdimisht kemi dialogu. Edhe në marrëveshjen e Rambujes,
edhe në negociatat e Vienës, edhe të në negociatat tjera, edhe gjatë këtyre marrëveshjeve që janë mri në proces të dialogut, ne kemi mri dakordime me aleatët tanë ndërkombëtar. Jo me Serbinë. Sot e 100 vjetë mund të avullin me Serbinë, nuk merësh do të vesh me ta, nëse nuk është presioni i nevojshëm i partnerëve ndërkombëtar, ka shi Serbisë. Pra ato që po më thonë është që të fokusohemi në proces të dialogut, në konsultim dhe në dakordim me partnerët ndërkombëtar. Në një moment saktuar, ndoshta kemi bërë një hap prapa, kemi me pauzu në arritjen një qëllimi të saktuar, por nuk duhet ta heqim asnjëherë mend nga qëllimi përfundimtar. Cili është ky qëllim? Njohja reciproke. Nëse nuk arrihet njohja reciproke, integrimi në Bashkimin Evropian. Pra, nuk kupton që ne duhet të jemi shumë konstruktiv në proces të dialogut, në konsultim të ngushtë, në koordinim të ngushtë me partnerët ndërkombëtar për të bërë progres në këtë proces në mënyrë që të lëvizim drejt integrimeve evropiane dhe antarësimit në NATO. A e bën Albin Kurti asociacionin? Nuk e di, obligim ka marr. Ka marr edhe qeveria Thaçi, ka marr obligim edhe qeveria Mustafa, ka marr obligim edhe qeveria Haradinaj, edhe qeveria Kurtini, edhe Huti, edhe Kurti 2. Unë mundova në fillim, nëse më lejon edhe një herë, një minutë më kryer atë. Sepse ka qenë marrëveshje prej 2013, s'ka ndaj po them. Marrëveshja bazë viti 2013, ka qenë marrëveshja viti 2015 që po anashkalohet nga disa, e cila e ka fut klauzolën që draft statuti shkon në gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese atëherë ka thënë edhe një opinion ku ka thënë duhet të keni kujdesin këto në pikat në këtë çështje, po kur është zhvillu dialogu në qeverinë sa kam qenë ne, sa kam qenë unë kryeministër, është lënë zbatimi i marrëveshjeve paraprake. Jemi fokusuar në marrëveshjen finale për një way reciproke,